Duke nisur nga ky vit nuk do të ketë më klasa kolektive. Sipas ministres Arsimit Lindita Nikolla, 33.000 nxënës që mësonin në këto klasa do të transferohen në shkollat më të mëdha për një proces të rregullt mësimor. Ne nuk kemi synim mbylljen e shkollave, por një arsimim më të mirë të 33.000 nxënësve që sot studiojnë në klasa kolektive. Janë klasa në shkolla edhe me 3 nxënës, edhe me 5 nxënës, edhe me 10 nxënës apo më shumë. Nikolla tha se edhe mësuesit që mbulonin klasat kolektive do të sistemohen në sistemin arsimor. Një ditë më parë, drejtoria e zyres arsimore në Fier deklaroi mbylljen e 16 shkollave për shkak të mungesës së nxënësve.